Në kohra që jetojnë, ndarjet mes burrave dhe grave në lidhje me sportet që frekuentojnë, gjithnjë dhe më tepër po shuhen. Nëse alpinizmi deri tani është dominuar nga burrat, ky fakt edhe mund të ndryshojë. Lindita Haxhia me profesion mjeke, pavarësisht edhe angazhimeve në role drejtuese në shëndetësi, gjen kohën më së miri edhe për ngjitjet malore duke u dhëhequr klubin Taraboshi në Shkodër. Unë e kam për herë të parë që vi për të festuar ditën e pavarësisë së Kosovës. Në alpinizëm, si në ato që zhvillohet në Shqipëri ashtu dhe në Kosovë, gjen femra të grup moshave të ndryshme nga 17 e deri 70 vjeçare. Mrika Nikçi, në moshën 17 vjeçare, ngjiti majën e Everestit, ndërkohë vijon studimet për drejtësi. Unë moshën 17 vjeçare kam arritë një ngjitje 7 muaj më të lartë të 7 kontinenteve. Tu bo vajza më e ri që ka kalu këtë sfidë një orë në alpinizëm. Mirjam është farmaciste, por angazhime familjare i planifikon të jenë të përfunduara duke e kaluar fundjavën së bashku me bashortin e saj mjek stomatolog në ngjitjet malore. Si e fillon të hënën? Pak me vështirësi, po. Mirë. A, vështirësi. Se do dojë të u thoje prap, apo e lodhur? Normal që duhet, kër e ke gjatë gjithë kohës djelen të angazhume, shtu në djelen, atëre e hoanja fillon veç ashtu me punë, me komplet sistem tjetër punë. Por akoma me energjike duket kjo zonjë e cila dhe pak mbush të 70-at. Unë ju kisha thonë veç me dollë. Me dollë, sa ma tepër, mi shiju natyren, veç për shëndetin e vetë, për trupin e vetë. Mësoni më shumë për këto gra që kanë arritur majat 5.000 dhe 8.000 metra dhe ndihen me një paqe shpirtërore të admirueshme. Të mërkurën, datë 28 shkurt, ora 21, në emisionin Arom Shkodre të TV1 Channel.